me men, merre me men. Dolëm një ditë me shetit ke koha e mirë. Nxehke dilli se interesant, dilli shi, dilli shi na myti. Po nxehke dilli, hajde dolëm me kulën me shetit. Kur tu hec me të, veç merreni me men ça m'ka vet. Hajt kule! I thash, Allah hile, a po më kallxon, ai burri jot, ai është hiç i mirë në krevet. Merre me men, je i mirë, po fantazi. Fantazi, Kur tham fantazi, Për dikën që është më shtina, po? do me thonë, nuk rhatë edhe nuk ta merr jorganin. O, dhe dje, u ktheva në shpi, ja, bëj zemër u ktheva. Po? A pse ku ke? Tash kesh në butik. A ti tha mi paske marrë paret për i kuleta? Thash po vëlla ti mora paret mi bo do dhurata. Po. Po e për kon, po thash një për pastrusin, një për kuzhinierin, po. një për kopshtarin edhe një për ato që po na lanë edhe po na hekurin teshat. Po. Tha po, ku mori të ato dhurata, po na si kena të ata njerëz shpi. Ha. Thash qysh, e unë e qka jam? Do mirë, ti dhe që nga. E. Femnën, ujite me fjalë dhe me përqafime të ngrata, ajo ka me lulëzu. Jo po. Burrin, ujite me birrë e me raki, ai ka me lulëzu. O, jo. Ue, a e din ai kusha e në që do me grue? Po, po, më kujtohet. Merre me men, ja kish nis me fol apet me ta. Apet ha? Po. Ku, ku? Ngu, kë, Zemër a po të mungoj, ajo, shumë, Ky zemër a bohmi bashkë apet, kjo jo se po tutna po mashtron apet. Shi. Ky, a harruve kush të ka gjetë në krevet me tjetrin a? Kjo. Kjo. Po jo ti më pate rrejt atë natë që s'ki m'u kthy të natën te shpia. Ai ku vend që është shok me këtë kushën tënë. Po. E ka zakon e merr një dost vetin e shkojnë me lujtë, që farë venin ku po lujnë gjithë. Po. Shkojnë atje, dalin, edhe tu nejtë mas një kohë e ky dosti pja bon. Erdh pranvera. Po de. Ky po tha shumë mirë. O idiot, erdh pranvera erdh. Po po de. Po po de tha shyqyr që erdh se na ka lodh tha mo që ke dimër. Po po mirë e ka pas. Kur ai o budall gruja jote pranvera, po që u ikem se e ka një dru me vete. Shyqyr që gratë s'un i lexojnë mendimet e burrave. Shyqyr. Se ishin rrejt burra çdo minut Eventualisht do 2-3 minuta. E gë, shtrohet pyetja. Nëse martesa ish kon si pasaporta, Po. m'u rinovu çdo 10 vjet. A e kishit të rinovu? Veç s'ka me rrejta. Pa i tash s'kishe pas qare ndoshta? A gjina e kishi keme? Ha, po. Para dy mujë që konë me Covid. Po, janë kanë ata Ke keq shpia në karantinë. Ka kallzu doktori, mshel janë kanë. Krejt. Po. E merr telefonin e burrit, vetë te WC-ja. Po? Dhe të i zemër, ai he, a din para karantine që shkejshe me lujtë futbol? Po. Ky tha po. E pa thirr Ahmet portieri po thot jam shtatzone. E ajo shoqja e qësajna, ajo, Po. e din. E ka një djalë të mirë të vësër, shtatë vjet, o çfarë djalë, çfarë fëmije i mirë. Shkon i thot babës vet, o babë, thot, ti je shumë burrë i mirë. Po. Ai thot, po djali jem, po ku pe din ti? Thot, po babë, kur po bjen mami me ty, po flen shumë e qetë. Kur po bjen me ata tjerë, të natën po pisket. Pa jo do djetë, mëri gjithë. Gjithë po djetë, gjithë, gjithë. Pa qysh thojnë? Ha. Femna që majnë djetë, nuk e zihet besë. Shi. Atë kur e lajnë bukën, pa problem të lajnë edhe ty, mëre. Po nga, një dosti jemi, Paolo Coelho. Po? Nuk ka ma i meçëm. Ai thot, duke njohtur botën. Po? Një ditë lumturie, Lirisht mund të quhet një mrekulli. Jo, po. Me me, tere me me. Dolëm një ditë me shetit ke koha e mirë. Nxehke dilli se interesant dilli shi, dilli shi na myti. Po nxehke dilli, hajde dolëm me kulën me shetit. Kur tu hec me të, veç merreni me men ça m'ka vet. Hajt kule. I thash, Allah hile, a po më kallxon, ai burri jot, ai është hiç i mirë në krevet. Merre me men, je i mirë, po fantazi. Fantazi që i mirë. Kur tham fantazi, Për dikën që është më shtina, po? do me thonë, nuk rhatë edhe nuk ta merr jorganin. O, dhe dje, u ktheva në shpi, ja bëj zemër u ktheva. Po? A pse ku ke? Tash kesh në butik. A ti tha mi paske marrë paret për i kuleta? Thash po vëlla ti mora paret mi bo do dhurata. Po. Pa e për kanë, po thash një për pastrusin, një për kuzhinierin, po. një për kopshtarin edhe një për ato që po na lanë edhe po na hekuros teshat. Po. Tha po, ku mori të ato dhurata, po na s'i kena të ata njerëz n'shpi. Thash qysh, e unë e qka jam? Bo mirë, ti me që nga. Femnën, ujite me fjalë dhe me përqafime të ngrohta, ajo ka me lulëzu. Jo po. Burrin, ujite me birrë e me raki, ai ka me lulëzu. O, jo. Ue, a e din ai kusha jem që u do me grue? Po, po, më kujtohet. Merre me men, ja kish nis me fol apet me ta. Apet, ha? Po. Ku, ku? Gu, kë, Zemër a po të mungoj, ajo, shumë, kë zemër a bohmi bashkë apet, kjo jo se po tutna, po mashtron apet. Shi. Kë, a harruve kush të ka gjetë në krevet me tjetrin, a? Kjo, kjo, po jo ti më pate rrejt atë natë që s'ki m'u kthy të natën te shpia. Ai ku vem që është shok me këtë kushën tënë. Po. E ka zakon e merr një dost vetin e shkojnë me lujtë që farë venin ku po lujnë gjithë. Po. Shkojnë atje, dalin, edhe tu nejtë mas një kohë e ky dosti pja bon. Erdh pranvera. Po de. Ky po tha shumë mirë. O idiot, erdh pranvera erdh. Po po de. Po po de tha shyqyr që erdh se na ka lodh tha mo që këtë dimër. Po po mirë e ka pas. Kur ai o budall gruja jote pranvera, po që u ikem se e ka një dru me vete. Shyqyr që gratë s'un i lexojnë mendimet e burrave. Shyqyr. Se ishin rreh burra çdo minut Eventualisht do 2-3 minuta. E gë, shtrohet pyetja. Nëse martesa ish kon si pasaporta, po? m'u rinovu çdo 10 vjet. A e kishit rinovu? Veç s'ka me rrejta. Pa i tash s'kishe pas qare ndoshta? A gjina e kishë keme? Ha, po. Para dy mujë që konë me Covid. Po, janë kanë ata keq shpia. Shpia në karantinë. Ka kallzu doktori, mshel janë kanë. Krejt. Po. E merr telefonin e burrit, vetë te WC-ja. Po? Po të i zemër, ai he. A din para karantine që shkejshe me lujtë futbol? Po. Ky tha po. E po thirr Ahmet portieri, po thot jam shtatzone. E ajo shoqja e qësajna, ajo, Po. e din. E ka një djalë të mirë të vësër, shtatë vjetë, çfarë djalë, çfarë fëmije i mirë. Shkon i thot babës vet, o babë, thot, ti je shumë burrë i mirë. Po. Ai thot, po djali jem, po ku pe din ti? Thot, po babë, kur po bjen mami me ty, po flen shumë e qetë. Kur po bjen me ata tjerë, të natën po pisket. Pa ja më djetë, më re gjithë. Gjithë më djetë, gjithë, gjithë. Pa qysh thojnë? Ha. Femna që majnë dietë, nuk i zihet besë. Shi. Atë kur e lajnë bukën, pa problem të lajnë edhe ty, më re. Po nga, si dosti jemi, Paolo Coelho. Po? Nuk ka ma i meçëm. Ai thot, duke njohtur botën. Po? Një ditë lumturie. Lirisht mund të quhet një mrekulli. Jo.